17 vjeçarja lind në tualet. Ajo që ndodhi më pas është me të vërtetë të mërshme. Një 17 vjeçare nga Stamboli ka lindur në tualetin e plazhit dhe më pas është larguar. Ajo e kishte fshehur shtatzanin nga familja e saj për 7 muaj e gjysmë. Një e përditshme turke ka shkruar se 17 vjeçarja GK, e cila kishte shkuar në plazhin e Tekirdag së bashku me familjen, u kap nga dhimbje të mëdha dhe shkoi e vetme në tualetin e plazhit. Pas vonesës së madhe, në tualet shkoi një tjetër antar i familjes, por vajza i kërkoi të largohej. Aty e reja lindi një djalë, kërthizën e të cilit e preu vet. Ajo e mbështolli të sapo lindurin me peshqir dhe e la në një cep, për t'u kthyer përsëri tek familja e saj. Ka qenë një grua që ka lajmëruar policin pasi dëgjoi të qarën e foshnjës. 17 vjeçaria ndodhet në paraburgim, ndërsa fëmia i sapo lindur është dërguar në spital dhe fatmirësisht është në gjendje të mirë shëndetësore.